Saç Cafe. Tashmë ndodhet edhe në sheshin e krye qytetit, pikërish në ndërtesën historike të ish Hotel Union. Fillimet modeste dhe ambicia e madhe lindi në vitin 2009 në një podrum të vogël në Prishtinë, ku dy të rinja vendosën të krijonin një vetëm ushqime, por edhe përvoja të paharrueshme për njerëzit. Vendodhja e tanishme në një objekt të rëndësishëm historik ka qenë një synim afatgjat. Saç Cafe në Hotel Union është një vend ku historia dhe kultura takohen me përvojën moderne të kafenesë, duke krijuar një ambient unik dhe të ngrohtë për të gjithë ata që kërkojnë të shijojnë momente të veçanta në zemër të Prishtinës. Ky është një moment i shkëlqyer për të njohur nga afër konceptin dhe vlerat, si dhe për të diskutuar mundësitë e bashkëpunimit për të sjellë brende të tilla në tregjet e reja. Por nuk e kanë ndërmend të ndalen pasi zgjerimi i ardhshëm i Saç Pizza dhe Saç Cafe synon të zgjerohet për tej Ballkanit, duke sjell pasionin për kuzhinën e jashtëzakonshme dhe përvojat e ndara në më shumë komunitete ndërkombëtare. Madje do të marrë pjesë edhe në panajirin Festivali Gastronomisë Shqiptare me 2 dhe 3 tetor në Berlin.